Hajde, gol. Përson një ndeshje dramatike, se në fund u zgjidh me penalti. Ju vjen keq? Patjetër që po, sepse duke pas parasysh që kur vjen çështja tek 11 metra, është edhe çështje fati, po edhe çështje e personalitetit të lojtarëve, varet nga qendja emocionale që ndodhe në ato momente. Megjithatë, të vjen keq sepse e kishim shumë më tepër mundësinë që ta zgjidhim, kishim 2-3 momente, sidomos në 30 minuta të fillimit të ndeshjes, ishim goxha superior dhe të dalësh aq shumë para portës, duhet të kishim realizuar dytin dhe mendoj edhe traversa. Megjithatë, ky është futbolli, prandaj është i bukur dhe është i paparashikuar. Në Benjan, fol jo pak momenti penaltive, Partizani ka avantazh Alban Hoxhën, si specialisti penaltive, për sot nuk pati fatin e duhur. Tani ajo është çështje fati, është pak më gjithmonë portierët janë në disavantazh për sa i përket goditjeve të penaltive, megjithatë Albani u mundua, kjo ishte edhe çështje fati, megjithatë është një gjë që s'mund ta vesh me përgjegjësi Albanin. Pas arkivit nga Kupa, Partizani fokusin të shmejka në kampionat, kur është i pikë me lartë se vazi? Normalisht, pa tjetër që po, do bëjmë maksimumin që ne t'japim, çdo javë të respektojmë vetën, sepse e meritojmë, edhe sot e vërtetuam lojë, do t'ishim shumë më konkret. Me gjitha të, do t'ja lim kohës edhe do të mundohemi që çdo javë t'i jemi 100% për të arritur objektivin minimal që ka skuadra, sepse është nisur me objektiva shumë madhor në fillim sezonit, por duhet pa tjetër që t'i shohim gjërat gradualisht. Faleminderit, faleminderit juve.